Jam shumë i turpshëm, hiq pjesën e portokallis, pastaj kur vjen puna kështu, ku diun, duket sikur se bëj. Si është e mundur që e ka hiq timid? Ku diun, jam. Në përditshmërinë tënde, nuk je ata që të njohin Jordan, a, sepse duhet ta theksoj me elementin, Jordan, sepse kush e njeh Jürgenin nga afër, pra miqtë e tij thrasin Jota. Po. Që ke një pseudonim tënde. Tani kush e njeh, sigurisht. Nga vjen në akademi. Po, pra, po. Kush e njeh Jordan, do më lejosh të them Jota apo jo? Po mos thuaj. Tash më jeni në fund të bisedës tu lejt për atë. Ata thrasin se të fisit Jota i duket më bukur, kupton? Deri dje Jürgen Geni. Tash që po dalim televizor, o Jota. O Jota. Çe të bëmë ditë tash në Jerezidje apo jo? Jürgen, Jürgen. Jürgeni. Kush e njeh Jürgenin, e di që është goxha i tërhequr dhe nuk është nga ata personazhet që shpërthen edhe në jetën e përditshme. Është njëri me kom tok. Sidomos kur ftoha më kështu nëpër emisione. Pse bukur ishte në telefon, për çfarë do flasim ta? Mua për ty. Filloj duke qesh. Të dasmën tënde. Ti ke bërë shumë, është marrë vesh shumë pak, e ke mbajtur shumë kështu. E kanë marrë vesh nga tjerë që kanë dhjerë foto, po. Si ka mundsi? Pse bëre këtë zgjidhje? Po nuk më pëlqen ta ekspozoj jetën familjare. Sepse kolektu tu bën namin. Po është zgjedhje personale. Është zgjedhje imja e bashkëshortes time, të dy jemi të një mendimi në lidhur me këtë. Aq më tepër lidhje me djalin që përpiqemi ta ekspozojmë pothuajse fare, domethënë. Domethënë nëse futesh te Instagrami yt, fotot çunit jo nuk ka, është vetëm një foto që ai është me shpinë.